Shikues në rëri u përshëndes, do njemi së bashku me disa lajme, cilat lidhen me aktualitetin në Kosovë edhe në Serbi. Dora Bakojanis, deputita greke që hartoi raportin për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës, në një artikull autorial konsideroi se ideja e korrigjimit të kufive apo shkëmbimit të territoreve mund të cilësohet si akt trimërie që u ndërmor nga liderët e atërshëm të Kosovës dhe Serbisë. Duke përsëritur se rekomandimi për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës nuk adreson çështjet e shtetësisë së Kosovës, ish-kryet diplomatia greke përmendi kohën kur liderët e Kosovës dhe Serbisë Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vucic propozuan të negocionin mbi një parim të ri, ku të dyja palët do të rishikonin kufit shtetëror për gjatë vijave etnike. Pavarësisht se negocimi rreth kufive presupozon ekzistencën e dy shteteve, për çka dhe e kundërshtoj, unë kam konsideruar këtë akt trimërie nga Vučić dhe jo akt tradhtie. Pragmatizmi është kritik në politikë. Edhe liderët që kanë arritur ndonjëherë promovimin e interesave të shteteve të tyre, janë ata që nuk hezitojnë të dalin kundër instinkteve të imagjinatës kombëtare, ka shkruar raportuesja greke. Si të gjoftë, ajo deklaroi se asnjë antar i ri nuk i është kërkuar ndonjëherë që të përmbush kaq shumë parakushte në mënyrë të pranohet në këtë organizatë të rëndësishme europiane, sikurse në rastin e Kosovës. Kjo është ndoshta arsyeja pse 83% e asamblesë parlamentare të Këshillit të Europës votoi pro raportit, tha Bakojanis, teksa dhe kujtoi sulmet ndaj saj që erdhën nga zyrtarët serb, sepse ajo rekomandoi antarësimin e Kosovës. Por me gjitha të raportuesja greke kujtoi se raporti i kushtohet vetëm të drejtave të njeriut dhe nevojës për të sjellë dhe 2 milion europian të tjerë në ombrellën demokratike të Këshillit të Europës, teksa dështoi se nuk bëhet fjalë për pranimin e shtetësisë së Kosovës, gjithmonë duke referuar rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Kosova kujtojmë u mbështet nga shumica dërmuese deputetëve në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Europës për të kaluar fazën e parafundit drejt antarësimit në panteonin e kombeve të barabarta demokratike europiane, ndërsa vendimarrja finale është në dorën e Komitetit Ministrave që pritet të mlidhet diku në mes të muajit maj në Strasburg të Francës.